Kandidati koalicionit bashk fitoj me Eduard Çar ka vijoj takimet në lagjen karbonar të Lushnjës. Fjele kandidat të përgjëndruan infrastrukturën që lidh karbonarën me Lushnjën, Beratin si dhe lidhjen me fshatrat si nye kryesore dhe pjesë zhvillimi. Pun atyre rrugve, atyre gurve, do të lidh diçka që janë rrugët. Shumica thonë që duhen hequr. Unë mendoj që mënyra vendimarrjes bashkisë, nëse ulim në atë karrike dhe ne fitojmë bashkin Lushnjë, do jetë konsulta publike. Çar ka premtoi edhe subvencione për fermerët si dhe të rinjtë që të investojnë në këtë sektor. Grande për fermerët, 10% e buxhetit bashkisë, 1.3 milion euro, do të shkojë për grande për fermerët. Do jenë tipit, në rast se një i ri do vitë bashkia të firmosë kontratë, që ai do merret me bujqësi, do t'i bën 3 dylim serë ose 5 dylim serë. Në këtë takim elektoral ishte i pranishëm deputeti Sajmir Koreshi, i cili vlerësoi programin e Eduard Çarkës, që sipas tij është i prekshëm dhe i realizueshëm. Unë nuk do të zgjas sepse programin më së miri kësaj radhe një iu që me të thënë drejtë ka qëllur kësaj radhe të jetë perfekt për atë çka zona jon mbulon për bujqësinë dhe programin e tij. Ndaj që kërkoj mbështetjen tuaj për Eduard Çarkën. Për sektorin e bujqësisë, Çarka premtoi gjithashtu ndërtimin në një burse për çmimet e prodhimeve bujqësore.